Skena të nxehta në Eurovision reagon Claudia Pepa dhe zbardh gjithçka. Ishin kërkesë Ronelës, ishte pakfyese, ja pse u ndjeva e tradhtuar. Teksa Festivali Europian zgjodhi fituesin e tij ditë më parë në vendin ton, vijojnë ende diskutimet rreth përfaqësueses shqiptare Ronela Hajati. Dhe një nga pikat më shumë të përfolura ka qenë koreografia. Claudia Pepa ka qenë koreografia e Ronelës dhe shumë janë drejtuar asaj për performancën e bujshme. Pavarësisht kritikave, Claudia është ndjerë dy fishe emocionuar duke u shprehur se të kërcente në Itali duke përfaqësuar Shqipërinë ishte diçka e veçantë. Jam shumë entuziaste për këtë eksperiencë. Jam dy fishe emocionuar sepse kërceja në Itali, performoja në Itali, por përfaqësoja Shqipërinë. Kështu që ishte diçka shumë speciale, ka thënë ajo në një intervistë duke shtuar se gjithë skuadra ka pasur një energji shumë të mirë. Po pse u zgjodh kjo koreografi? Sipas balerinës së njohur, kjo ka qenë kërkesë e Ronelës. Zgjedhja nis nga kërkesat e Ronelës si këngëtare dhe unë si koreografe kam mësuar kërkesat e saj. Kjo është detyra jon. Koreografia është energjike, është sensuale dhe është një bombë. Për mua kështu është, ka thënë Claudia. Teksa i përket kritikave dhe sulmeve online shtoi, atyre do t'u themi të mblidhemi dhe t'i vendosim në një lev dhe të bëjmë një levizje që përshkruan ulje të ngadalë të trupit duke përkulur gjunjët, si t'i zbusim të gjithë. Nga ana tjetër, Claudia është ndjerë pak e fyer e tradhtuar nga Italia, e cila nuk i dha Shqipërisë as një pik. Pak po, është e vërtet. Zero pik është fyese për çdo kënd, por që nuk është në dorën tonë si individ, nuk na takon ne, tha ajo duke dashur ta mbyll një herë mirë gjithë këtë diskutim.